Ish drejtori çështjeve europiane në Këshillin e Sigurisë Kombëtare të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, Charles Kupçan, ka thënë se njohja e Kosovës duhet të jetë parakusht për antarësimin e Serbisë në Bashkimin Evropian. Në një intervistë ai ka deklaruar se kryeministri i Kosovës Albin Kurti gaboi që refuzoi të takojë me presidentin serb Aleksandar Vučić më 26 qershor në Bruksel. Megjithatë, sipas ekspertit amerikan që shërbeu në kohën e sekretares amerikane Hillary Clinton dhe presidentit Barack Obama, Albin Kurti ka të drejtë për sa i përket kushteve të vendosura ndaj palës serbe. Ai ka theksuar gjithashtu se të njëjtat kreu i qeverisë Kosovës duhet i paraqes dhe në tryezën e dialogut. Kupçan gjithashtu ka komentuar dhe rekomandimin e krye diplomatit të Bashkimit Evropian, Josep Borrell, për heqjen e masave të Kosovës, të cilat e ka quajtur shenjë të mirë. Për sa i përket tri kushteve, sigurisht që Kurti ka të drejtë që Milan Radojčić duhet të sillet para drejtësisë dhe se letra e rezervimit e Ana Brnabić është e papërshtatshme dhe e padobishme. Por ai duhet të shtrojë këto çështje në tryezën e bisedimeve dhe jo të vendosë para kushte për negociata. Për sa i përket nënshkrimit të marrëveshjeve të Bashkimit Evropian, Kosova duhet të ecë përpara me zbatimin e asociacionit komunave me shumicë serbe, deklaroi eksperti amerikan. I pyetur nëse duhet të hapet ura e ibrit apo të diskutohet në dialog, siç kërkohet nga Bashkimi Evropian, Kupçan u shpreh se duke patur para sysh tensionet e vazhdueshme në veri, hapja e urës e ibrit duhet të arrijet përmes konsultimit me së gjithë palëve relevante. Në këtë fazë delikate të procesit të normalizimit, lëvizjet e njëanshme sjellin rreziqe të panevojshme dhe kanë potencialin për të provokuar mëtej tensionet ndërkomunale, theksoi Kupçan. Leon Hartwell, studues në London School, në Britaninë e Madhe, ka thënë se perëndimorët duhet të rishqirtojnë marrëdhëniet e tyre me presidentin serb Aleksandar Vučić, instiktet politike të cilit janë farktuar nga ish udhëheqësi jugoslav Slobodan Milošević, përgjegjës për krime të luftës dhe gjenocid në Kosovë dhe Bosnjë-Hercegovinë. Ai gjithashtu u shpëtoi pasojave pasi shërbeu si ministri i propagandës së Miloševićit gjatë luftës së Kosovës, një konflikt që përfundoi me mbi 13.000 vdekje dhe shpërngulje të mbi 1.2 milion shqiptarëve të Kosovës. Imagjinoni një moment sikur Goebbels të ishte bërë kancelari i Gjermanisë pas luftës së dytë botërore, në një fasadë liberale, ka theksuar ai. Për kushtimi i Vučićit ndaj të vërtetës dhe llogaridhënies përbën një precedent të rrezikshëm. Prandaj përqafimi i të vërtetës për mizoritë të kaluarës nuk është vetëm një imperativ moral, por dhe një hap praktik drejt sigurimi të një të ardhme më të qëndrushme dhe paqësore për Ballkanin Perëndimor, ka potencuar Hartwell në një artikull autorial. Pavarësisht trashëgimisë së erët gjatë luftrave jugoslave dhe rolit të Vučićit në nxitjen e urrejtjes dhe tensioneve në rajon, ka shtuar ndër të tjera ai, presidenti aktual serb vazhdon të portretizohet nga bashkësia organizuar ndërkombëtare si një forcë demokratike stabilizuese. Për më tepër ka indikacione të forta se regjimi i Vučićit mbështeti sulmin terrorist në Banjsk të Zveçanit, në pjesën veriore të Kosovës, një incident i rrezikshëm që kërcënoi të përshkallëzoi në një konflikt më të gjerë rajonal. Autorët gjithashtu nuk janë mbajtur përgjegjës për veprat e tyre. Në vend të kësaj, terroristët e Banjskës u glorifikuan përsëri në Serbi, ka kujtuar Hartwell. Profesori i njohur amerikan, ekspert në menaxhimin e konflikteve, Daniel Serwer, duke analizuar dialogun Kosovë-Serbi, u pyet nga gazetarët nëse ai mendon se Bashkimi Evropian do t'i kuptoj tri kushtet e vendosura nga kryeministri Albin Kurti. Unë jam avokati madhi i des që Milan Radojčić, personi që mori përsipër organizimin e sulmit në Banjsk të Zveçanit, të gjykohet në Kosovë. Nuk më pëlqeu letra ish kryeministres Ana Brnabić dhe mendoj se ajo duhet të tërhiqet. Por nëse ka qenë mençur të vendosen nga ana Albin Kurtit kushte për një takim me presidentin Vučić, duhet të presim dhe të shohim, deklaroi Serwer. I pyetur se çfarë duhet bëj Kosova në mënyrë që të arrihet një marrëveshje finale, profesori amerikan tha se Kosova duhet jetë gatshme për kompromise edhe për shumë çështje të ndryshme. Do të ketë çështje financiare, do të ketë lloj-lloj çështjesh në marrëveshjen përfundimtare, por nuk mendoj se jemi ende aty. Unë mendoj se kemi ngecur në vend.
Dialogu teknik nga viti 2011 deri në vitin 2013 ishte shumë i suksesshëm se dialogu politik nga viti 2013 deri vitin 2024. Unë besoj në sukses dhe kështu dua të shoh më shumë gjëra praktike dhe më pak të fokusohemi në çështje që duket se nuk janë të zgjidhshme tani. U shpreh Serue dhe deklaroi se presioni nga ana e bashkësisë ndërkombëtare ndaj Kosovës është rritur më shumë duke e krahasuar me trysnin ndaj Serbisë. Ka patur përpjekje për të qetësuar Vučićin, për ta sjellë Serbinë drejt perëndimit, për ta kompensuar atë për bombardimet e NATO-s. Nuk i di të gjitha arsyet pse ekziston kjo politikë qetësimi, por ajo që di është se nuk ka funksionuar. Kështu që unë nuk jam përkrahas i politikës së zbutjes, deklaroi profesori i njohur. Mendoj se është mjaft e qartë që presidenti Vučić e ka bërë botën serbe një objektiv real për Serbinë, dhe bota serbe është një formulë për destabilizimin e Bosnjës, Malitëzi, Kosovës, ndoshta edhe Maqedonisë Veriut, dhe kështu mendoj se është një ide shumë e keqe dhe duhet kundërshtuar. Unë nuk shoh që kjo të ndodhë tani, sepse dialogu nuk po shkon mirë. Ai tashmë ka gjysmën e Bosnjës, ka marrë gjithë Malin e Zi, dhe tani radhën e ka Kosova. Një dialog më i suksesshëm do të pengonte shtrirjen e botës serbe në veri të Kosovës, theksoi Daniel Serwer.